Konsultimi i draft projektit të programit i part 2 për vitet 2014-2020 ishte në qëndër të një takimi mes përfaqësuesve nga Ministria e Bujqësisë, Drejtoritë Rajonale të Bujqësisë, Durrës dhe Tiranë, si dhe grupeve të interesit që operojnë në fushën e bujqësisë, blegtorisë dhe agroindustrisë. Mbi zhvillimin e këtij takimi konsultativ mes palëve, Grigor Gjeçi, drejtori i programimit dhe vlerësimit të politikave rurale në Ministri, u shpreh. Janë fonde të Bashkimit Evropian dhe Qeverisë Shqiptare që jepen grant fermerve dhe përpunuesve të agropërpunuesve shqiptar. Bëhet fjalë për një buxhet shumë të madh, i cili ne mendojmë që të fillojë në vitin 2016, edhe është një buxhet rreth 92 milionë euro pjesa e grantit. Por ka edhe konceptin e bashkëfinancimit, domethënë përfituesi do të bashkëfinancojë rreth 50% është grant. Dhe tashti ne, domethënë si qeveri, po mbështesim me një program tjetër që quhet i Part Like apo i Part i Ngjashëm. Kemi bërë thirrjen e tretë, nga marsi do të vim prapë të bëjmë thirrjen e katërt, kurse ky është i Part i vërtet, i cili domethënë është një proces drejt integrimit të Bashkimit Evropian, pra edhe Shqipëria po ngre këto institucione dhe po jep këto fonde, siç japin dhe vendet e tjera anëtare të Bashkimit Evropian. Programi i part 2 me një buxhet total prej 93 milion eurosh, 71 milion me kontribut të Bashkimit Evropian dhe 22 milion euro kontribut kombëtar, lejon zbatimin e 11 masave të ndryshme që parashikojnë mbështetje të llojeve të ndryshme që konsistojnë në bashkëfinancim të investimeve në aktive të qëndrueshme në fermat bujqësore me objektiv përmirësimin e performancës së përgjithshme në fermat tona për prodhimin e produkteve bujqësore primare dhe për afrimin e standardeve të sektorit ton bujqësor me standardet e Bashkimit Evropian. Pas disa takimeve konsultative me grupet e interesit, projekti i programit i part 2 do të dorëzohet pranë Këshillit të Evropës në muajin mars dhe do të gjejë zbatim nga mesi i vitit të ardhshëm.